India është bërë furnizuesi i dytë më i madh i teknologjive kritike për Rusinë, pavarësisht sanksioneve ndërkombëtare që synojnë të kufizojnë aftësitë ushtarake të Moskës. Këto teknologji, duke përfshirë mikroçipet, qarqet elektronike dhe makineritë, janë jetike për industrinë ruse të mbrojtjes. Vetëm Kina ja kalon Indisë në këtë rol sipas Bloomberg. Eksportet indiane të mallrave të tilla në Rusi të kaluan 60 milion dollar në prill dhe maj 2024, më shumë se dy fishi i dy muajve të mëparshëm. Deri në korrik, shifra ishte rritur në 95 milion dollar. Pavarësisht, një e pesta e teknologjive të ndjeshme të përdorura në sektorin ushtarak të Rusisë kalojnë përmes Indisë. Zyrtarët perëndimor kanë ngritur shqetësime për rolin e Indisë, por përpjekjet për të adresuar këtë çështje me autoritetet indiane kanë dhënë pak përgjigje. Tregtia vazhdueshme e Indisë me Rusinë paraqet një sfidë për aleatet e Ukrainës, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, të cilët kanë kërkuar të kufizojnë aksesin e Moskës në mallrat e lidhura me ushtrinë. Në të njëjtën kohë, këto qeveri janë të prirur të mbajnë lidhje diplomatike dhe ekonomike me kryeministin indian Narendra Modi, pavarësisht marrëdhënieve të tij miqësore me liderin rus Vladimir Putin. Shumë prej këtyre mallrave të klasifikuara si teknologji me përdorim të dyfisht janë të ndaluara për të eksportuar direkt në Rusi për shkak të sanksioneve. Kështu, Rusia i merr ato nga vendet e treta, shpesh përmes filialeve të korporatave perëndimore ose rrjeteve ndërmjetësuese. Një përvojësues i Departamentit të Shtetit të SBA-s konfirmoi se Washingtoni planifikon të paralajmërojë sërish Indinë dhe kompanitë e saj në lidhje me rreziqet që lidhen me një tregti të tillë. Më parë, Turqia dhe Emiratet e Bashkuara Arabe ishin identifikuar si ndërmjetësit kryesor për furnizimin e Rusisë me materiale për programet e saj të armëve.